Tregtia online ka njohur një rritje të madhe në Shqipëri në 5 vitet e fundit. Pandemia e ktheu atë në një rutinë të përditshme dhe sot veshjet, aksesorët por dhe ushqimet po blihen masivisht online. Por gjithë kjo rritje e tregtisë online po shoqërohet dhe me një informalitet të lartë. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve deklaron se në 5 vite blerjet online janë pesëfishuar. Sipas administratës tatimore, në planin hartuar për formalizimin e këtij tregu, pranohet fakti se pagesa në dorëzim krijon një hapësirë të re të konsiderueshme risku. Transaksioni kryhet në rrugë digjitale, por shlyerja ndodh me para në dorë, duke lejuar fshehjen e qarkullimit dhe shmangjen e detyrimeve tatimore. Tatimorët kanë identifikuar deri më tashmë rreth 2000 subjekte në informalitet. Formalizimi sipas tyre është shumë i thjeshtë, mjafton të jetë vullneti dhe zbatohet ligji. Prej më shumë se një dekade kemi kërkuar këtë gjë vazhdimisht, sepse është një nga tregjet më informale dhe ka dëmtuar apo penguar bizneset që kanë dashur të investojnë, sepse kanë parë një treg masivisht informal. Formalizimi është shumë i thjeshtë përmes postave, duke paralajmëruar çdo subjekt që bën një transaksion financiar përmes postës, pra kur ti dërgon një pako dhe pret parat mbrapsht, deklarohet nga administrata tatimore. Ndërkohë njohës të tregut thonë se deri më sot blerësit online kanë qenë të pambrojtur. Tatimet pritet të nisin sërish aksionet e tyre për formalizimin e tregtisë online përmes ndërgjegjësimit për të vijuar më pas me njoftime dhe nxitje për verifikime dhe kontrolle në terren.